Pse u takua dje ambasadori Se merito. amerikan me zyrtar të lartë me kreun e PDK-s? Edhe me të LDK-s, po ju pyes për PDK-n. Cila ishte qëllimi i Normale, sepse takimit? situate e vështirë, është Çfarë i kërkohet situate e nderë. opozitës? Sepse vazhdimisht e shojmë që është në takime. Edhe me Escobari kur vjen, edhe gjithë këto, takojnë opozitën. Normale, Çfarë kërkohet absolutisht. në këtë rast? Po normal, sepse që se bëhet një marrëveshje dhe kërkohet një konsensus i gjerë. Dhe opozita ka shprehur, PDK-ja ka shprehur që ne jemi gati që të mbështesim një marrëveshje që ndihmon Kosovën, që e zhbllokon situatën, që lëviz nga statukoja. Dhe Partia Demokratike e Kosovës, si asnjë parti tjetër, ka qenë e gatshme që të mbaj kosto elektorale, të duroj fyri dhe poshtërime, Partia e Lirisë, Partia e Çlirimtarëve, e cila është sulmuar si tradhtare me që ka bërë negociata me Serbinë, ne prapë kemi ngjëlltitur ato për hir të një qëndrimi moral, një boshti moral që kemi pasur, që është problemi me Serbinë zgjidhet vetëm nëpërmjet paqes. Në këtë aspekt, padyshim që partnerët ndërkombëtar, të cilët e mbështesin edhe projektin që është duke përqakulluar, e mbështesin, kërkojnë një konsensus të gjerë. Po, ne jemi gatshëm të japim të konsensus. Problemi kryesor është zoti Kurti s'ka kurajën ta filmosi. Dhe çfarë ndodh? Në situatën më të vështira largohet prej vendi. Do të imagjinoni këtu po vijnë figura ndërkombëtare, zoti Kurti shkon për një konferencë në Vjenë. Edhe kjo është situatë e përsëritur. Kur filloi mandati i tij, kur ai u bë kryeministër, në vend që të merrej dhe ka qenë kulmi i pandemisë, asnjë vaksinë të vetme se kishte Kosova.